Nuk është vendimtar. Për një arsye, ndoshta për shkakun se unë kam pas mundësi t'i them gjërat publikisht, t'i them televizion, t'i them gazetë, t'i them forume, t'i them ballë për ballë me ato të cilët kam patur të kam debatuar, t'i them presidentit, t'i them kryeministit, t'i them kryetarit të Partisë Demokratike. Dhe nëse doni ta dini, domethënë kur unë jam angazhuar, kemi qenë një grup që i kemi thënë Zotit Basha që ajo që duhet mendosh nëse për zgjedhje është më e mira për Shqipërinë, jo më e mira për Partinë Demokratike. Dhe thash që unë ndjej gjithë secilin nga të rinj që ikën, sepse kur shoh që i mbiri malli po ka kohë që aplikon dhe thotë që duhet ikë jashtë shtetit, domethënë dhe e shikoj këtë se si mund vi kaq normalisht, se si mund ta mendojmë të ardhmen jashtë, ndërkohë që kemi gjithë të vend të mrekullueshëm, me ditë kaq më shumë me diell, me një vend që mund të zhvillohet dhe ne kemi provuar që mund të zhvillohet nëse kthejmë zbatimin e ligjit, llogaridhënien dhe shtetin e së drejtës. Llogaridhënia e shtetit së drejtës janë vendimtar, por në këto vite ne fatkeqësisht nuk e kemi pasur. Nuk e kemi pasur dhe ka qenë e qëllimshme.